Shikues ndëruar, ju përshëndesim nga sala mundjes Saladin Berisha dhe rrjedhimisht do të flasim për mundjen. Jemi me rubriken Kujtojmë asat e vjetër, motivohen talentet të rinj dhe do të flasim për një personalitet të shquar të sportit të mundjes. Fjala është për mundsin shembullor në kohën e tij, trajnerin e suksesshëm dhe profesorin Suleman Shala. Profesor, përshëndetje dhe mirë se erdhën në këtë emision. Përshëndetje, faleminderit për mundësitë që do të na jepni për shpalus disa nga se më thonë, historia e mundjes e Kosovës dhe Prizrenit. Ju jeni një emër i njohur në sportin e mundjes, jo vetëm në Prizren e Kosovë, por në Shqipëri dhe në mbar Evropën edhe më gjithashtu sepse keni pasur aktivitete të shumta. Ne e dimë që si mundës ka qenë jashtëzakonisht të suksesshëm duke filluar nga mundja në Kosovë, pastaj në ish Jugosllavi ku ke marrë pjesë me shumë sukses, ka qenë bursist i Jugosllavisë, por më shumë ke pasur suksese si trajner, pasi nga duart tuaja kanë dalë mundës me suksese të jashtëzakonshme duke filluar nga kampionatet e ndryshme të Kosovës, të ish Jugosllavisë, pastaj edhe në botë ku kanë dalë edhe kampion të botës, edhe në kampion të botës. Por fillimisht do të flasim për ju personalisht. Biografia juaj apo karriera juaj sportive si mundës, kur keni filluar dhe na flisni për suksesin tuaj? Po, vëllazim, me mundi unë kam fillu të mirëm në vitet e larkëta 76-77, ku me iniciativën e profesorit Qazin Veselaj, është themelu klubi i parë në Kosovë, në thënë të njëtin vit është themelu edhe në Prishtinë, edhe në Suharek, mirë për në Suharek, disa mujë më herët. Aty me profesorin Qazin Veselaj kemi ushtruar dhe më thonë deri në vitin 80-81 kërë kam fillu në studimet në Prishtinë, dhe deri sa kem qenë në Suarek, aty kemi pas rezultate, po në rezultate që e ndalu, unë deri në moshën 20 vjeqare kam pas sezon vendin e dytë, edhe ka qenë fillim e rezultateve, edhe në atë kohë ka pas një gjenerat shumë të mirë në Suarek, me klubin e mundjes Balkani, cilët i ndalu mirë, po pas ta erdhe në gjarët e vitit 81 ku detyrun të blokonët, ndërprejnë punën në disa klubër, ndërta ishte edhe klubi Balkani Suareke, sepse në atë kohë së vitit i zhvillojke në palestër në gjimnazit, dhe atëra patën në byllë, dhe nga jo kohë unë pas ta fillova studimet në Prishtinë, ku edhe u antarësova, dhe u bon antar i klubit të mundis Prishtina, që nga viti pas ta 83-84, ne si klubi mundis Prishtina u antarësum ligën e partë të Jugoslavisë, dhe në atë kohë 5 herë radhazik kemi qenë kampion të Jugoslavisë në mundjet e lirë, më thënë me klubin e mundjes Prishtina. Më thënë, biografia ime vazhdojnë, pastaj edhe sukseset më të lartë ajon në përderi sa kam qenë si individ, flasë për vetën time, rezultatet më të lartë kanë qenë kur jemi taku me Mentas Alajbegun, treneri mirë njohur dhe treneri ndër trenerët më të mirë që ka pasë ndër njëherë popullit shqiptarë, dhe aty kemi filluar të ushtrojmë në mënyrë profesionale dhe kanë filluar rezultatet e parë për senior. Këtë që fola më herët ishte për junior, ndërsa për senior, ku i ndalu disa mundësat e Prishtinës, ndërta kam qenë edhe une, sepse çdo gjë sillet rreth rezultatet të seniorve, të pionerve, kadetve, juniorve, këto janë rezultatet cilat premtojnë dhe të japin një drejtim apo një rrugë për të pa se ku gjindesh në mundin pastaj që synohet gjithë kusht të ketë për në kategorinë e seniorve. Aty kam qëndruar deri në vitin 1991, ku në atë kohë pastaj është dashtë me u largue, më thonë kam shku për Gjermani, po para se të shku në Gjermani, harova të cekë se në vitin 86, Ridvan Kalenderi, shok i vinë ku edhe ta shos bëjë ndjerë, e themelon klubin e parë në Prizreni, klubin e mundjes Prizreni, ku mas disa mujve, pas ta i bashkangjitë me dhunë, dhe fillojnë stërvitet e regullta, këtu në qenën sportive, se za i sëroj, dhe... Si trener, për ju, si mundës pak përbën, ndërsta dhe pak modest, sepse ju këne qenë edhe bursisti Jugoslavisë atëherë, këne qenë antarë e reprezentantit Jugoslavisë. Është që e bursistët kanë qenë, në atë kohë ka qenë e regullore që të gjithë sportistët që plasohen në vendin e parë 23 Jugoslavi kanë marrë një bursë, më thonë drejtën bursa ka qenë shumë e mirë, ka qenë dikon vlerë 1200 marka në atë kohë, edhe unë nga vitit 84 deri në vitin 90 kam qenë bursist i regullt,
sepse u dashkë gjithmonë të jesh medalist në kampionatin e Jugosllavisë, ta fitonë atë drejt. Në atë kohë, do të thonë, kanë qenë Mustaf Syla dhe unë, kemi qenë gjithmonë medalist për senior, dhe ne dy kemi pasë gjithmonë, do të thonë, privilegjin edhe ato të mira që i kemi shfrytzuar nga rezultatet që i kemi pasë. Gjithë ato i dedikohen trenerit Mentaz Arebegu, i cili ka qenë jo vetëm një trener i mirë, po ka qenë edhe një shok i mrekullueshëm, një pedagog i mrekullueshëm, një prind. Unë për veti ato e kam llogaritë gjithmonë si prindin e dytë, dhe nëse diçka kam arritë në jetë, edhe kam bërë diçka që dikush të merë model për punën time apo për sjellën e mia, gjithë ato i dedikohen Mentaz Arebegu, që nuk e harroj sa të jam gjallë unë dhe brezi që vjen mas meja. Mentaz Arebegu mund të quajmë edhe legjende mundjes në Kosovë, në Jugosllavi, mas ishte në Maqedoni, por ka qenë edhe në Kosovë. Ju keni pasur mundës shambullore të gjeneratës suaj, si Shaban Sediu, Shaban Tërsena. Në flisni pak për gjeneratën e mundësve që keni qenë bashkë, edhe garuës, edhe antarë të Kosovës, edhe me Maqedoninë bashkë. Si kështë të qënit pak, si trangu të muaj? Në atë kohë, të më thonë, aty afer jemi me gjeneratës, nëse Shaban Tërstena është e gjeneratës, po gjatë e 5, Shaban Sediu është 59, të më thonë, jemi kohën dikohën aty, por ata ka qenë mundës profesionista. Kurse unë mundin e kam pas të dorës dytë, sepse unë jemë mërët me studime, dhe ju kam përkushtu ma shumë studimeve të mija, sësa mundjes, mirë por në kuadrë të sajtë që ka mujtë me arritë, me stërvitje edhe në fakultet që kem pas me landet obligative, pas taj edhe me ndimin e me Mentaz Arebegut, ku ma arritë që të jem gjithë mundi, më thonë, tre vendet të para për ato vite që i ceka. Këta mundësa që kanë qenë Shaban Sediu, Tërstena këta kanë qenë vazhdimisht mërgaditi këta tonë, këta në atë kohë ma shumë janë ushqyë në, si me thonë, në mezet edhe në hotelet që i kanë pasë në mërgaditi, se da në shtëpinë e vetë. Kurse ne në mërgaditi, që kemi shkuar në herë një avë dy mërgaditi, edhe ne kemi qenë mundës të rangu të dytë, dhe mas, kemi qenë profesionista. Ata kanë qenë profesionista, pas të edhe ata kanë pasë fatin që ta kenë trener Mentaz Arebegun, dhe kështu që gjithdo kush që ka qenë në nënbikëqyrën e ti, nuk ka ngellë për rezultate. Qoftë në rezultate nëse logaritën vendet e pare, 2-3 e një Jugosllavi, apo dhe ata që i kanë bënë në arenën ndërkombëtare, nga kampion olimpik, botëror, evropian, dhe gjitha rezultatet e mundshme. E përmendët disa herë Mentaz Arebegun, një njeri të çmuar, dhe ju shkuat pas hapave të tij, pastaj vazhduat të jeni trajner shumë i suksesshëm, e filluat me klubin e Mundjes Prizreni, ku me një gjenerat ishit kampion të shumë fishtë të ishë Jugosllavisë. Si e filluat karrierën e trajnerit dhe sa çka mund të na thuani për punën tuaj gjatë? Po, unë si trener kam fillu në vitin 84-85, kam qenë si ndim si i trenerit tim të parë, Qazim Veselet, cilin e përshëndese, jo mirë njohës, sepse mos t'ishtë ajnë, edhe unë zdo t'ishtë në mundje, sepse në atë kohë rinja u dashtë të mire me ndo një sport, sepse ka qenë e vetë me mundësi për dalë, për, si me tonë, për qëtit, për të pa botën, edhe i falenderojmë shumë, edhe jo mirë njohës, Qazim Veselet. Pas një viti atëherë, kur pas se Ridvan Kalenderi ka themelu klubin e Mundjes, atë pse kishmi një raporte shumë të mirë, se edhe ai ka qenë, se ka qenë në shërbim policor të Kosovës në atë kohë në Suarek, jemi njoftë mirë me ato, pas një bisede, vendosëm që të vijë edhe këtu, pas e unë edhe u punësova këtu një vit në Fadil Isari, shkollën fillore, pas e shkollën e mes me Luciano Matroni këtu në Prizren, dhe aty kemi pas një gjenerat cila ka qenë me të vërtet gjenerat premtuese, dhe deri në vitin 1991, kur janë nga masat e dhunë që me ndërprej të gjitha aktivitetet, sidomos sport e luftarake, ata, dhe më thonë, me atë gjenerat kemi arritë që të kemi rezultate, kuptuat gjithmonë për moshën e pionier dhe kadet. Mi për në atë ku kadetet kanë qenë deri në moshën 16 vjeqare, ose tani në 17, dhe kemi pas rezultate mjaftë të mira, ku ka qenë një gjenerat tepër e talentuar mirë, po ashtu si që ka qenë shkruar që Kosova tup në shumë gjona në disa dërtime edhe sporti e pa të përjetu e dini dhe vetë, në më thonë ato kohën e apartheidit në sport që është dasht kanë luën e për sidomos futbolin e për livadhen e për ara ka kanë mujtë, vetëm se kanë ndërprej, ne vazhdum një vit tentum dhe vazhdum të mos e ndërprejmë punën mirë, po atëherë kur fillun më rëziku mundësat, kur fillun më rëziku dhe trenerat,
shumica e mundësve të klubit prezeni atë ikën në përëndim, edhe kërë pas unë meta i vetëm, atëherë edhe unë vitin 92 u largova shkova në Gjermani, edhe aty nga vitin 92 dhe në 2001 kam punu si trener profesional në klubin njëherë në Stuttgart, klubi ASV Finfonenci, edhe në u qujtë qashtu klubi, edhe në ligën e tretë, pas të darga dalë kam kalu me një klub tjetër edhe kemi kalu në ligën e parë të Gjermanisë, ku deri në vitin 2001 kam qenë si trener atje. Pas Gjermanisë, pas luftës u rikthyet përsëri në Kosovë dhe vazhduat me punën e trajnerit, pastaj në një ritëm edhe më të madh sepse filluan rezultatet edhe jo vetëm në Kosovë, por edhe në arenën ndërkombëtare. Po unë me që në vitin 91 dhe deri në vitin 91 si trajner për grup moshat të reja gjithmonë. Pa të arritë që të kemë rezultat, do të thonë kampion të Kosovës pa diskutueshëm për pionier kadet, kampion të Jugoslavisë për kadet, dhe me medalet që i fituam në kampionatin botëror dhe me gjeneratën që i kishim të Agron Culet, të Werner Sala, Isa Berisha, pastaj Gazmendi, ka qenë Said Berisha, ka qenë Plot. Nëgjati. Po, Nëgjat Braha, i cili ka qenë pjesëmarrës i kampionatit botëror, dhe shumë mundësa tjerë, pra që i kemi pas aty, unë kisha bindje se edhe pas luftës me një përkushtim më të madh, sepse edhe kthimi im nga Gjermania, unë kam qenë shumë komod, kam pas shumë kushtet mira në Gjermani, po ktheva vetëm shkaku i mundjes, dhe me një gjenerat tjetër, kur fillum këtu në Kosovë, isha i bindu se do të bëjmë rezultat. Mirë po, si që ndodhe në sportet në përgjithësi, kjo gjenerat ishte gjenerat, si me thonë, gjenerat e pa fatë. Edhe pse kemi pas talenti jashtë zakonisht të mirë, që kanë qenë Egzon Shala, Edon Shala, Fehim Gashi ka qenë një mundës fenomenal, pastaj kanë qenë këto Alban Sopa, në që kanë ngellë këta nga gjenerata parë, sepse ka pas edhe mundësa shumë tjerë, mirë po fatë e ka dashë që Kosova s'ka qenë e pranume, dhe në vitin 2016 Kosova nuk ka qenë e pranume dhe edhe duke u shtërnguar nga kushtet të rënda ekonomike, shumë mundësa edhe ka kjo gjenerat u largun, fatë ishte që Egzonin e këta mundësha me i kontrolua dhe nuk i lashme u largua, edhe disi e majtë në gjallë mundjen e Kosovës, sa që edhe Kosova u prezentua me mundje me Egzonin, më thënë vendi i shtatë, nuk është dhe vendi aqë i ullët për një shtetë ku, si me thonë, nuk ka shumë klubet mundjes në Kosovë dhe për një shtetë që i cilë është pranu shumë vonë në arenën ndërkombëtare, sepse për të qenë një mundësi mirë duhet t'i kalosh të gjitha fazat nga pionier, kadet, junior, t'jesh i, si me thonë, i kalitur me ato gara, me ato emocione, me ato padrejtësi, me ato të gjitha që bëhen në sport. Edhe këta, dhe me thonë, nuk patën mundësi që ti shijojnë gjitha këta u largun, ngelen vetëm këta, do më përse njërë këta tre mundës a ngelen, dhe pasta ishte edhe gjenerata, për shumë dhe Said Berisha, i cilin kampionatin botëror për veteran në Tiranë u plasën në vendin e dytë, pasta i, përse Egzoni, më thonë, është 5 herë i 5 i botës e Evropës, pasta i kampioni me zdevut, lera me zetare, të neve në dërkomtare shumë, do më mundës i majtë suksesën për seniore, këm fjallin, edhe kështu që vazhdumë, edhe bindja ma fort e imja ishte se do të bëjmë diqka për mundje, sepse unë dhe sa isha në Gjermani atje, ne kishëm rezultate bukur të mira, sepse në atë klub ku unë ushtrojësha, aty kishte edhe vajzë, edhe një vajzë Tanja Sautera ju u bo dyta Evropës, pas të kishme një Luigi Michele edhe aj mundës, ishte mundës i klubit tonë që ushtrojë, kemi mua aty, aju bo i dyti i Evropës, kon flonëm tash po diskutoj vetëm për seniore, sepse rezultatet e të rive ato nuk jonë të fokusune dhe nuk jonë fort, ato jenë rezultate premtuse për të artë e seniort. Mirë po ajo qka vlenë për të cekë, dhe të tash se kemi edhe një mundës, që kanë qenë antari këtu bitë mundës Prezreni, edhe me mbjemen Prezreni, sajt Prezreni. Për ndryshe dhe boksi. Po, për ndryshe me urgjin nga Prezreni, por në vitet 48, 49, kërë është nda kërë njëllë në Kukës,
Edhe ai pastaj në vitin 2002 e bëhet i tretë në Evropë për junior, 2007 vendin e tretë në botë për senior, 2011 prapë vendin e dytë në Evropë për senior, kështu që rezultatet më të mëdha domun për senior që i kam arrit janë këto dhe pastaj sa i prezeni ka qenë edhe pjesëmarrësi tri olimpiadave, do të thonë ku ka prezentuar mundjen, do të thonë mundjen e nivelit të Kosovës, atë që ka pasë, sepse e vazhdimisht ka ushtru këtu në klubin e mundjes Prizreni dhe Mikon Zbashku. Edhe këto ishin rezultatet që si trajneri ka pasë. Mirë po, të gjitha këto jenë arrit me një punë shumë të mundimshme, me një përkraje minimale. Kur e them minimale, nuk ka ku shkon më poshtë. Mirë po, entuziasmi, vullneti i mundësave, vullneti edhe im, që të kontribuoj diçka për Kosovën, na kanë bërë që mos nalmi. Tash kushtet kanë fillu me u përmisua, sepse të gjitha të sportista që hynë në zonën medaleve, të mëllë, hynë në kategorizim të sportit Kosovës, edhe mund të kënë kushtet më të mira. Keni qenë trener edhe në Shqipëri? Po në Shqipëri po, kam qenë, dhe më thani kam madhëheq repsacionin e Shqipëris, duke i falendru se i Prizrenit, sepse a i ka qenë kam gullë që zdo gërë, zdo kund tje mune prezent me ate. Edhe i kam odhëheq, edhe kanë qenë edhe ata në përgadite këtu në disa herë përfaqësuesje e Shqipëris, kur themi përfaqësuesje janë disa mundës, më të mirë Shqipëris, që kanë alë kanë ushtruar në Prizren, edhe në Suarek, edhe kjo ka qenë që e dhe më thënë motivi i atyre që të vinë këtu rezultatet e tonat më hershme. Sepse ne unë harove të përmendje dhe klubin i mundi si dretem, që dhe ta kanë pas, më thënë dhe unë kam qenë treneri kresor aty, po në Suarek, kanë pas rezultate jashtëzakonisht mira, në nivel të Kosovë, që në nivel të ndërkombëtar, mi po duhet potencuar edhe ajo, sepse ka qenë, si më thënë, si një vagon e mbështetës, shtytës i klubit mundjes Prizreni, sepse ku ka pas nevojë, do të thotë kemi pas edhe për sparing, edhe për çdo gjë në përkraje, do të thonë të klubit të mundjes Prizreni. Ju konsideroni si njëri prej njerëzve më të mirë të mundjes në Kosovë, ndoshta edhe në përgjithësi, por keni pasur sukses edhe më herët, tash jemi në kushte tjera. Sportet individuale dhe sidomos sportet liftarake në Kosovë gjithmonë kanë qenë të afirmuara dhe kusht prit më tepër për suksesin në arenën ndërkombëtare. A mendoni që duhet të përkrahet pak më tepër mundja sikurse judoja për shembull në Kosovë në mënyrë që të kemi rezultate edhe më të mëdha apo çfarë duhet të bëj shteti në konkretisht edhe njerëzit talentet që të angazhohemi më shumë në sportin e mundjes? Shqisori, tani gjithdo Me këtë regulluar në sportit që ka kaluar në Parlamentin e Kosovës, po ligji për sportin, po, edhe me regulluar të veçanta që janë për shpërblime, tani ka mundësi çdo kush që të ketë mbështetje të madhe. Mirë, po në kohën kur kanë qenë këta mundësa tonë, nuk, edhe pse kanë qenë të barabartë edhe më të mirë, se kanë pasur përkrahen e njëjtë sukë sportet tjera. Në sporti mundjes, sidomos egzoni e këta, sa kanë qenë edhe antarë të repsacionit Shqipërinë, se në s'kanë pasë për kraje, asë nga Shqipëri, asë nga Kosova. Sportet tjera kanë bërë gara për Shqipërinë, kanë bërë mbështetje nga Kosova. Ne si kemi pasë atë fatë, si kemi pasë njerëzit. Unë këto gjone i di te për mirë në detalës për dujme i, po edhe nuk kemi pasë për kraje. Nga shteti Kosovës, dhe në vitin, dhe para, dhe më thonë, dhe para dy viteve, sepse ne kemi qenë edhe të dëmtuar shumë nga Komiteti Olimpik i Kosovës, direkt nga Besim Hasani. Neve na është marrë një normë olimpike e Don Çales, edhe ju ka dhuru tjetër kujna, direkt nga Besim Hasani. Ato po potencoj me emër dhe me mbiemën, sepse ai ka qenë organizatori, edhe ka qenë, si me thonë, promotori që ka ndikue shumë keq në afrimimin dhe zhvillimin e mundjes Kosovë. Falë gjithdo gjojë që ajo është në ruë, në tash e kemi përkrajën aty ku duhet. Po kur është dashtë me pasë përkrajën matë modë, nuk kemë pasë. Jo që s'kemë pasë, po edhe jemi shtypë sa kemi mujtë nga i vetëmi njeri Besim, me emën Besim Hasani.
Profesor, unë kam pas rastin t'i shoh nga afër me stërvitje me mundësit e rinj, edhe më keni pasion për shtypje shumë, sidomos në edukimin e mundësve, por gjithashtu edhe me suksese. Rubrika e misionit tonë është kujtojmë asat e sportit, si që një ju, dhe motivohen talentet e rinj. Ka talent të mundjes në Kosovë në përgjithësi, cilën është porosia juaj, çka mund të presim nga ta, çka duhet bëhet më tepër ata që të vinë së paku në nivelin tuaj, edhe pse jo më lart. Fërësioni, se për këtë mundjes, unë me përvojën time që e kom, nështë ta mui me dhonë një mendim timin për talentë e Kosovës, por unë kom edhe një brengë, sepse tani në Kosovë kom ma shumë trenerat Facebookit, se sa trenera profesionistë. Edhe të punës. Edhe të punës. Nuk më rinë rezultate vetëm me Facebook duke dalë, duke propagandohet, duke bo demagogji, duke bo vetëm storje me po, njerëzit që s'morin veç sportë më duke se bojnë diska. Po ma shumë të miren me punë profesionale, sot nuk është shtirë që të kyqësh në zbolimit më të reja cilat bojnë në sport, sepse sportit tani nuk është vetëm sport, sportit tani është të shkencë, sepse tonë bota të gjitha investimet që bojnë në sport, të gjitha ndërtimet, të gjitha këto evenimente që kushtojnë miliarda euro në organizimet e tyre, ata ju kanë donë edhe shkencës, jenë futë në ndërtimin në shkencës dhe nuk bonë sportet, këto rezultatë në sport rasisht. Por nuk je i kyqun të gjitha, si me thonë, zbolimet që bonë në sport, sepse edhe metodat, edhe teknikat, edhe çdo gjo ndryshon gati në çdo 10 vjeqar me një ndryshim të vogël të një regulore në sport, atëherë kom fjallin për sportet luftarake, po sidomos për mundjen, dhe më thonë, ndryshojnë shumë pozicionën në qoftë në stërvitje, qoftë në garkes, qoftë në gjdo dërtim, e sidomos të një kërkohet që sportit jetë sa ma i shpetë. Gjdo gjotë të bëhet në njërë sa ma shpetë. Që të bëhet sa ma shpetë, pra duhet që të përcjelim bota qka zbulon. Të dhe më hapin me botën. Po, hapin e kemi shumë shtirë, po bërëm të jemi 10 vjetë më rapa, se s'po mujmë me zonat e shumë para neve, po të pak të jemi afer të tyne. Për momentën e kemi, për shambull, si mas mendimin tim, sëpse jo e dini e më mire njeni, Adriatik Berishën, një talent për mduka që premton shumë. Mund të përmenim të një amër tjetër si talente që mund të premtojmë ne që të nga sjelën edhe të nga prezentojnë sa më dinsisht në arenën ndërkombëtare. Po prej mundës e prezident Adriatik Berisha, Bleonit Bityqi, i cili është vazhdimisht, dhe më thëmë, stërvite me to, pastaj kemi një gjenerat të re që janë, si mas me ndimit tim janë shumë gjenerat premtuse, është Harun Shqipkovica, është Ledioni Lazi, është Adis Berisha, është pastaj Harun Flugaj, këta që janë nivelin shumë të lartë. Ma në Kosovë, asë që konë konkurencë. Është për fatë keqë që s'konë konkurencë, po të kishë konkurencë, do të ishte shumë a mirë. Po, edhe unë shpresoj që nga viti ashëm, edhe me këto gjeneratat, më thonë, me pionerë, me këta që i përmena, me kadetë që kalujnë këta që janë si vjetë pionerë kadetë, dhe me juniorë, me Adriatikën dhe me Bleonitin, unë shpesoj se prezerinit dhe t'i sjellim medalje dhe Kosovës, dhe ma mërmene se këta do jenë yje që do të ndryqojnë në mundin e Kosovës, prezerinit dhe të Kosovës. Do të thejmë njërë mrapa të jo personalisht, falë përgatitjes mirë fizike që keni pas, keni marë pjesë edhe në sport të tjera. Në mundin populore, apo si shuat nga rrët e pelivanëve, dhe si mundës që keni pas shumë sukses, por gjithashtu një kohë një spravuar edhe në judo, në të dyja një treguar shumë të sukses shumë. Ka qenë e imponu me kjo, apo dëshira për të treguar përgatitjen të uaj edhe në këtu di sport? O shëshoni, e njerë për të e përgjigjen për në judo. Nësa kam qenë student në Prishtin, aty ushtroj që në ta të judës, tu në pa mundi të bo, oja i Seladin Gjemshitin pa të aktivizuë, pas të e kërë edhe këtu si trener, edhe du më thënë kontakt me ty e me Lulin, me këta që ishin gjudista, atëherë edhe hatër ju pas të e nga njerë mirës nga pjesë nga ara, s'ku marë shumë pjesë, në judo njerë kam qenë do këti treti i Kosovës, në personilë, por për ekipore, mirë që në pjesë, kur kishke nevojt dikun me asje,
Më angazhoshin se ne... Në gjithmonë këtë arfitus. Po, gati gjithmonë, do shta gati gjithmonë, jo pas gjithmonë, por, më dhe në mirë më ka shku me judo, asa përket e sportit i pelivanve, atë sport, dhe më thonë, e kom aplikua prej vitit 92, 91-2, atë dhe në vitin 90, kërë kemi ndërprej, dhe më thonë, kam qenë grupën në elitin aty në ndorën e para, po që si qënë basha, edhe kemi aplikua, sepse ndryshimi është, jo, fort i madh, kapjet gati janë të njëjta, rregullat janë të njëjta, vetëm se aty janë pa rrobë ka spet që quhen dhe lyhen me vaj, po e patëm përvisu për një kohë të shkurt edhe në Kosovë, po edhe në Maqedoni, kemi qenë bukur të suksesëm, jo vetëm unë, po edhe gjenerata që kanë ardhur pastaj pas meje. Dhe krahas garave, krahas punës në si trajner, krahas studimeve, keni vazhduar edhe sot fatmirësisht jeni profesor universitar. Kjo gjithmonë ka lidhë me sportin apo të, ka qenë si e veçantë kjo tjetra për pedagog në fakultet? Shqyshoni, po unë se për këtë studime, unë thashtë edhe në kohën kur kam qenë njëri, primarë për mu kanë qenë studimet. E dorës dytë ka qenë e sporti mundjes. Edhe pse një kohë pasaj i patën rruve janë këto, mirë po që të vazhdoj me studime, e kam pas gjithmonë ato të arri kulimin e shkollimit. Edhe për fatë njërë kam pas mundësi, po kam pas edhe interesim shumë të madhe, e kam rri kulimin e tyre dhe pse jo, kam fillu edhe në fakultet në shtetit, po edhe në kohët fund në fakultet privat kam qenë edhe i regullt. Edhe kam vazhdu punën edhe si pedagog apo si profesor i sportit e luftarake. Pas të një kohë kam pas e lëndën në nutricionit e aktivitetit lira në natyrë, dhe disa lëndë tjera ku ka pas nevoj me i plëcua. Edhe kështu që ajo më ka ndimu edhe tepër në arritin rezultateve, sepse sa ma shumë që je ngritun, sa ma shumë që mëson, studion, hulumton, e ashma shumë ke mundësi që edhe ti, ato njërit tua, ti për cjell të generata tjetër, sepse nuk mund të bëhet dikush një mundës apo një sportist i kalibrit lartë, tash në Kosovë si që kemi Egzon Çalen, edhe ajo është një, ka qenë edhe student, i cili në moshën 26 vjeqare ka doktoru. Unë shumë më vonë, kam kry doktoraturën, a i shumë më heret, gjithashtu edhe Doni, i cili është në pragë doktoraturës, po për qenë ata dikush, du të ka një mësus, ose du të ka një ozëzus. Edhe unë gjithmonë kam qenë i ati mendimi, se gjithmonë e kam kopju me në të Zalabegun, në më thanë se qka duhet një trener apo një pedagog i arshëm, në qka duhet fokusohet që të mëri pastaj njërit e veta ti për cjela apo ti bërë të brezi cilin e mëson. Sepse ti është vetëm trener, apo trener i, si shtash me ajoti Facebookut, e jo trener të amon si duhet, ajo është shumë momentale. Ndërsa kjo tjetër ajo është që qonë me një rrugë gjatë edhe i përgadit, edhe mundës atë sportistat, edhe të ke funit ju jep një shpërblim që ata ta ke një knasin jetë, që të mos me fitimin e medaljeve, po pse jo edhe me, tashë, si me thonë, Ministria i ka bo ato ligjin e sportit edhe mund të sigurojnë edhe jetën me bursa që i kanë edhe me pensionime pas përfundimit të karriere sportive. Një jetë të tërë në sport, stërvitje, gara, trajner, përkushtim, disiplin, studime, gjitha këto gjatë karrierës uaj. A jeni të kënaqur me të arriturat e tuaja kur i mendoni gjitha këto veprimtari, gjitha këto për pensionim, ballafaqime që keni pasur gjatë jetës? Si e vlerësoni punën tuaj me pak fjalë të kaluara? Po shqyrë, për medaljeve, mua si trener mungon vetëm medalja olimpike, domthonë për senior, për pioner, për kadet, gjitha si trener i kam arritur. Ajo që ka mungon, të më thonë, është një medalje olimpike dhe besoj se nuk du të praktisi mundin pa mërja qëllim. Ajo mi knoqin me rezultatet që i kom rri, s'ja mi knoqin, kam pas pretendime shumë atë maja, kam pas, si me thonë, iluzione, gjithë gjë me bo shumë a shumë, po në pozitën që mund kam qenë, në rrethin, rrethi që më ka rrethu mua, edhe kundështarë sportiv që i kom pasë, edhe shumë gjona tjera, unë besoj se e kom mërri maksimumin për ndryshë dikush tjetër do ishte dërzu shumë më herët. Shumë më herët. Mirë po, ty falë, kam gullësis dhe dëshirës që i kom pas
edhe pasionit ndaj sportit nuk jam ndo, edhe nuk do t'i ndohem derisa ta mbroj edhe një medalje olimpike. Po ti zot thyr edhe një herë në kohën e re si i ri, me sportin e mundës do të merresh apo me ndonjë sport tjetër? Po si çoj, po nëse kthehem para vitit 76-77, nëse merr sport tjetër. Mirë, po 77 e kthej, unë jam marrë me mundje dhe besoj se... Po përse kthehet për shkak tash? Sikur të kishe me qenë tash moshën 15 vjeçare. Ose 10 vjeçare, më para se me fillu me mundje, do të merresh prapë me mundje apo me ndonjë sport tjetër? Shesho, për të këtuj mrapa edhe me dhonë një vlerësim se qka do isha bo, ajo më varët shumë për shumë faktorëve. Në rrethin që, me këtë rreth që e kom pas, me këtu mundësi që e kom pas, në Suarik s'ka mujtë ose me futbol ose me mundi, s'ka pas për tjetë, po edhe volleyball e ka qenë. S'ka mujtë me umorë, në është ta kom pas prire për nëjë sport tjetër, po që s'kanë qenë Kosovë, s'ki pas me rugby s'ka mujtë me umorë, me tenis jo, me sportet tjera. Kështu që ma mërë menë që prapë që të 3-4 sportet, me sigur do isha marë me këtë 3-4 sportet. Po, si që thot një popullë një pytje, aja ke pa hajrin sportet mundjes prej fillimit derisat? Materi... Në kuptimin e përgjithshëm të manë, po. Në kuptimin e përgjithshëm, dhe më thonë, kam pas përfitime, pas, kryesisht kam pas përfitime morale, përfitime materiale, asë gjonsë kam pas, vetëm shka kam dhonë prej familjes ime, prej vete, ma shumë kam dhonë se sa kam marë. Me po, kam pas knaqësi, dhe thonë, gëzime, përjetime, edhe knaqësi morale për ndryshë gjona tjera, ndoshtë të vinë ma vonë, po, deri të njo. Profesor, nëse si ju kam pyetur diçka që me ndoni të thuani, për ndryshë e këtu kemi arë në fund të bisedës, nuk e dija ke diçka të thuash në qanë që si ju kam pyetur. Unë besoj se për një kohë ka që se patëm me bisedu, në, si me thonë, kështë në përgjithësi, ato më kërësurët i potencum, janë edhe disa gjona tjera që nështë në i petë mundësi e ndonë herë tjetër me i thonë, nuk të zërbesim me këtë. Se nga një herë dalimin shumë të më dhe bëjnë detalit, në dhe në këto gjonat e himta, se sa këto të mbarët, sepse kërë gjithë punë të superioriteti, aty superioritetin edhe ato gjonat më të mëjë, përsa këto një, ato gjonat e him të vogla. Nështë da kemi pështu diska pa thonë, po, ose kam haru nështë të dikome përmendë, ju kërkoj fali, mirë po, rastëve tjera, besoj se me një, sepse edhe ftesa që mu bo mu mëram për sot, nuk mund asë me u përgadit, asë shpejt, me hi arhives me asi, kështu që kërkoj në djesë aty në që kom haru nështë të me përmendë. Me gjithë ato profesorisht e një knashti i biseda me ju, unë ju dëshëroj shëndet dhe suksese në sportin e mundjes që të kemi asat të sportit si që këtë qenë ju edhe më shumë sa ju. Unë asa në ashtë në atë kohë, s'di, asat ju në tashtë kësaj kohë, në atë kohë, e dhe më thonë rezultatet e mje kanë qenë, jo, rezultatet kanë qenë shumë optimali, kështu mirë po, nuk ka qenë optimali, me qenë mundësi maj mirë një Jugoslavi, ndër mundësat më të mirë një Jugoslavi, në ishë Jugoslavi. Një Jugoslavi po jashtë, s'kam pas mundësi një jashtë me bërë kërgjohë. Po, vërtet, mirë po besoj se ato i kom mëri me mundësat të tjerë, edhe shpesoj që diri aty ku thash e kom synimit mëri, nuk dhe të nalëm. Dhe i premtoj të gjithë komunitetit mundjes, dashamirëve të mundjes, që ato dhët, edhe këtë olimpiatë shofë me egzolin, që ka dhe të bëjmë, a dhe të mund të kvalifikohemi për normat olimpike, por 2028 unë besoj se është e jonë. Dhe shumë jam i bindu që prezident duhet të nderojmë mas të aktin 2028 me medalje olimpike. Shpresojmë, urojmë edhe kemi dëshirë. Faleminderit shumë që ishe pjesë e këtij misioni. Juve për mundësitë që më dhatë që të japa dhe unë një, si më thonë, një pasqyrë të biografisë dhe klubeve ku kam punuar.